și cu se nderuar ju që jeni live këtu në arenën e Super Cites. Përshëndetje edhe juve të gjithë teleshikues të nderuar që jeni para ekranit. Mirë se takohemi sërish në Super Citen e radhës. Të djelat njën për ditë pushimi dhe relaxi, por kjo nuk vlen për neve në Super Cit. Te ne kjo ditë është luft, rivalitet, detë mohim, inat e qfar jo tjetër. Me gjithat, ka përjashtime. Me gjithat, ka përjashtime, sante në Super Cit do të përballen dy ekipe që nuk njihen për rivalitet apo armiqësi, por përkundrazi njihen për bashkëpunim të thellë dhe për kraje të ndërsjellë, do ta quaja edhe shembull për fusha tjera të shoqërisë. Zonja dhe zotrinj, dy ekipet garuse, sonte janë Teatri Shqiptar i Shkupit dhe Teatri Kombëtar i Prishtinës. I ftoj në skenë së pari ekipin e teatrit të Shkupit, tre garuesit që do të garojnë për Teatrin e Shkupit. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Uloni, pushoni pak. Si në shpinë tuaj ndjehuni, pa probleme. Qofse ju lejojnë ekipi tjetër që ju japin rahati në emision se në Super Cit. S'ka rahati, s'ka qëtësi. S'ka rahati, po do të mundohemi. A, do mundohemi që ti bëjmë. Ve marim rahati. Bravo, Gjo. Pra, tani, zonja dhe zotrin, i ftojnë në skenë edhe ekipin e teatrit të Prishtinës. Teatri Prishtinës, tre garuesit që do të garojnë për Teatrin e Prishtinës. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Këto janë dy ekipet që do të përballen sot, edhe pse në jetën e përditshme apo në profesionin e tyre bashkëpunojnë, por sonte më besoni që do të lidh pak i natin nga. Ku janë plisat dhe plisat, ku janë? Nuk kemi plisat, nuk kemi. Ku janë me plisa tonë, me plisa tonë, ku janë? Ja, ku janë? Të nderuar shikues, ju njoftoj me ekipin e teatrit të Shkupit, e kemi drejtorin Adem Karaga. Karaga, jesh. Adem Karaga dhe Fisnik Zeshiri dhe Dritero Ame. Dritero. Dritero Ame. Se në shkrynja më e bukur, oj, a? Po, oj, a shkrynja më e bukur në alfabetin e gjuhës tonë të bukur Shqipe. Edhe dhërë është mi. Edhe dhërë është mi. Sa kemi qenë fëmi me fështira, me thëmë. Po. Dhe ekipi Prishtinës përbët nga Florentina Ademi, Shpëtim Kastrati dhe Virusi. Ta janë garuesit për sonte. Për fillim, do doja pak një koment nga drejtori teatrit, edhe pse kove të funit njitet teatri ka ra shikushmëria, nuk është në gjendje ashtu si duhet, edhe pse të them drejtën, disa dziza janë, po shihet që u rikthy shikushmëria, njerëzit majën afert me teatrin, qëfar pëndodhë? A është kjo politike teatrit, marketingu, apo qëka ka ndodhë që është rikthy pak publikum? Sigurisht që është pjesë edhe marketingu bënë sot. Ditë sotit bënë një punë, jo të vogël, realisht për këthimin e publiku në teatr. Teatrin përgjithsi, jo që nuk punon brënda ti, ka shfaqe, ka repertorin e ti, varsisht që vizitorët apo spektatorët e teatrit janë më pak në numër ose kanë qënë. Unë vërtet shpresoj se kove të fundit filon, spektatorit i kthehet teatrit, i kthehet vlerës, shpresoj që edhe shpit tona, si të dy teatrot do, në produksionin e tyre do kenë vlera më cilësore, budget më të majmë për një cilësi më të dukshme dhe më të mirë që t'jemi pjesë e një vepre që quhet evropiane. Gjithsesi, unë personalisht kam vërejt shumë një rikthim të madhë shikuesve në teatr. Ka pa ato edhe shfaqje të bukura kohëve të funit, shfaqje shumë të mira. Shpresoj që kjo të vazhdoj edhe të ngritet edhe cilësia qoftë edhe e shfaqe, po
Gjithsesi, unë besoj që edhe marketingu e ka një rol jashtëzakonisht madh. Patjetër. Diçka është interesante aty në Maqedoni. Keni përkraje nga shteti, teatrat shqiptar apo janë anashkaluar? Në fakt, unë tash ne jemi këtu në kuadrin të Isvide dhe nuk do doja të bëjmë marketingun e mbështetjes institucionale në teatr apo sa ajo është dhe sa s'është. Sidoqoftë, ne kemi mbështetjen për aq sa e kemi. Për aq sa është përpiqemi që të bëjmë punë të vlefshme, që të angazhojmë një staf të ansamblit ton, që ofë regjisor të huaj, kryesisht jemi përqendru që në teatrin ton të jepet hapësirë dhe mundësi regjisorëve të rinj, ata që e duan këtë lloj pune dhe fundja e vetmja shtëpie, e cila mund të hap dyert dhe të ushtri dorën për të tregu talentin, dëshirën, vullnetin për punë, është teatri. Unë besoj që deri tash ja kemi dalë mirë. Publiku gradualisht po rikthehet në teatr edhe do ecim në rritje, shpresoj. Nga Teatri i Prishtinës kemi diçka të re, ndaj shfaqje të re që pritet, diçka për publikun. Në mes se kemi drejtorin me veti, sigurisht edhe drejtori joni ka ide të veta, që e përshëndesim prej këtu. Edhe ne e përshëndesim. Për organizimin e dalit të nda. E keni një drejtori jashtëzakonisht mirë, e ka rikthyer teatrin shumë, si në shfaqje ashtu edhe me sigurishmërisht. Në të tre këtu që jemi sonte e kemi pas me 3 vjetor premierën e fundit, po më që ka qenë premiera e fundit për neve, që do të thotë që do të jetë e fundit se tash në 2015 do të vazhdojmë prapë. Tash është të punu një shfaqje tjetër, me 15 më duket është... Me 17. Me 17. Premiera. E mbas 17-it shohim me fillu një shfaqje të re. Jeni të kënaqur me sigurishmëri edhe ju në Prishtinë, ashtu siç... Po, jemi shumë të kënaqur. Sidomos në këtë projektin e fundit ku jemi të tre së bashku, që është shfaqja dashnorin në nësime, ka një sigurishmëri shumë të madhe dhe jemi shumë të kënaqur. Keni repriza me siguri prapa, po? Po. Për të gjithë shikuesit që dëshirojnë ta shohin shfaqjen përsëri, do të kemi... Do të jetë në repertorë edhe disa muaj, kështu që janë... Shumë mirë. Kanë kohë të mjaftueshme për ta pashfaqen. Atëherë, kjo ishte vetëm pak një bisedë e shkurtë, edhe pse në supersit zakonisht nuk flitet, ma shumë luhet, garohet. Kështu që kjo është loja e parë për ju. Loja e parë është hokej. Kjo loj i ka 3 raunde. Se cili round i ka nga 5 pik, qdo round ka nga 1 minut. Cil do tjera ta garusit e par, e keni mundësin edhe të ndroni. Hadi, hadi. Fisi dhe virusi. Fisi dhe virusi janë të pare që do të garoj. Në lojën okej. 2 golla i dubit e. Fisi libër e kemi pas kanë në Kanada ka qenë. Në Kanada dhe profesionista. Loja po fillon. Okej, jenë nga Kanada, kështë që Fisi... 4. 3, 2, 1, Loja starton. Shohim se kur do të qënoj i pari, virusi shumë i rezikshëm. Kjo keme hilje. Pozicion, pozicion, pozicion. Pozicion prapa, kaluan 10 sekunda, shkojmë me tentimin e dytë. Kjo ka Amerik. Një me zero për virusin. Shohim ta shfisi që la me e përra zonë. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, edhe një mundësi për Fisin! E jemja? E jemja? Fisin ka ka përtyar dhe e shonar! Hajde Kanada, hajde, hajde! Shpejt, shpejt! 22 sekunda para fundit! Shohim a du të arrit, a infektoj virusi Fisin! 2-1 për Fisin momentalisht! Gëlltite! Topi kalon! Shkoj me një mundësi tjetër. 7 sekundat e fundit. Virusi quar, nuk ka gol. Dhe 2-1. Gongi, gongi. Përfundaj, përfundaj. 2-1 për ekipin e Fisit. Quat, ja, ja. Përfundaj, përfundaj. Virus 4 sekunda me e rëndë. Bravo, Fisit. Fisit arroj. Bravo. Fisit arriti të arriti të këtë gol. Êshtë edhe randi 2 dhe i 3. Ajde. Na. Ajde të rallë. Si do t'jenë? Kusht do me lujtë me mu? Ajde. Jo, jo, jo. Florentina. Ajde Florentina. Ajde kemi edhe randin e 2. Dritro. Dritro dhe Florentina. Kanon, pozicion. Luja e fillon. Pozicion. Për 5. Të dytë e nishtë një luaj nga porta. Pozicion Florentina. 2.
një. E mund të startoj. 3 troja pak më shpejt, mirë po. Florentina për pak të shunoj. Pozicion, Flon. Pozicion. Pozicion prapa, mund të nisën i tani. Hajde, hajde, ziri. 3 troja rrëmbe në topin. A do të arritë të gjua, jo, Florentina është... Më e shërë. Shtylla e ka shpëtuar. Ekipin nga Prishtina dhe sërish topin të rikëthet në mes 32 sekundet dhe në fund. Shkoj, shkoj se zdi, shkoj. Florentina rrëmbe në shërë. Jeme 0 për Florentina 20 sekundat dhe në fund. Përgatitu. Mund të nisë një prap. Hajde. Goj. 1 sekund. 15 sekundat dhe në fund. Karo mikrofoni. Në gjep, në gjep. Në gjep, fote. Vështë të në gjep. Skiri. 5 sekundat dhe fundit, mund të nisëri. Bravo tish, kuj se zdi, bravo. Bravo. Parazot rezultati. Urma shoku. Raundi 2 i barabart. Tani edhe rëndi 3. Në avantaj jemi. Shpëtimi. Hajde, hajde, që ishkina ushtru? Ademi. Bila nej. Shpëtim e zgabon në shu. Tani rëndi 3. Koncentrim. Rëndi pari ishte... Ah, që akam të jetë për dhurë, më ndonë duhe zhë kupit. Luja po filon. Luja po filon. Tani e presim në rëndin e 3. Luja gladiator, me filon, ha? 3. Zdo rënd ka nga 5 pik. E qujtë të një në luft, Ademi, shpëtimi që shënon. Bajzo. 53 sekundat të në fund. Shpejt, shpejt. Momentalisht prin ekipin nga shkupi. Bravo, bravo, bravo. Ja tani Ademi të nëtë, nuk ka gol. Shpëtimi edhe një. E ka shënuar për sëri. 2-0 për shpëtimin. Bravo. Shpëtimi. E kushton e mërsin Ademi, 25 sekunda. Shpëtimi edhe 25 sekunda. Shrojma du të arritë të barazoj këto Ademi. Kthejtë edhe njërë topi në mesin e fushës. Edhe një mund që e keni 14 sekunda. Nuk ka gol. Në. Në. Shpëtimin! Si kja fundin t'jeme hile! Roundi i fundit, 3-2 për ekipin nga Prishtina. Fitore! Kondicion, kondicionin zerë. Pra të dy ekipet fitojnë nga 5 pik, ndërsa roundi i dytë ishte i barabartë. Dy ekipet nga 5 pik. Të dy ka 5? Të barabartë ullëm. Roundi i dytë ishte i barabartë. Nga ishte më të vartë. Me gola, numrojnë gola. Pra rezultati është i barabart 5-5. Një gare bukur. Të dy ekipet besojë tani ka fillu në zemja, po? Ka fillu në zemja. Ta shumë dashëm të beratë. O fillu në zemja. O fillu në zemja. Fillu në djësit. Ma mori mendja që në fillim me njerë fillan i natët. E njerë 2-3. A do të thua që do të rritët i natët? Shumë. Se vjen dështohet, apo? Rivaliteti. Atere të ruajnë pak nga vetje. Ruaju, ruaju. Ishte me të fillimi. Pra, ta shojmë se cila është gara e 2-të radhës. Kudo që jenë, na knaxin me humorin, muziken e qëfarjo tjetër. Të dy ekipet garuse, tani në loj, tani i pret loj e radhës. Tani në svida. Tani në svida. I pret svida e radhës, runners. Svida e radhës është runners, garusit para vetës kanë 10 palë këpuca. Duhet i hedhni prej një lartësie, ajë cili i varë më shumë në shufer e fiton lojen.
A mu i mundru gjatë lojës? Mundeni mundru, nuk e keni kohën e limituar. Do thonë, përpasi ju japim... Do me thonë, duhet të teatrit pishtinë. Mishve tanë të teatrit pishtinë. Që kanë humbur. Urdhëroni, si një të qirë që jemi. Japim përpasi. Si një të qirë që jemi, urdhëroni. Adem, me që jemi 5-5 për neve, urdhëroni. Fajmë deri qumë. Një të qirë për herë kam përpasi. Të parët janë ekipi Prishtines, teatrit të Prishtines. Keni mundësi më ndru, për që ndrim, mos të zitani. Loja po fillon, për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Keni kohë që të doni, me të parën virusi arrin të qëlloj. Shohem tani shpëtimin edhe kjo me të parën. Gjësej djetë të ndime, dy të sakta dhe rritani. Sa të mirë që qenë këta. Virusi me dhe një të ndim, pa sakt. Tani shpëtimi sërish. I sakta dhe njerë shpëtimi. Shrojma do të ndoj Florentina. Hape, hape. Ai, pas ke hape. Ale, Florentina. Florentina, kur gjëve? Jo, Florentina. 4 gjuajtje 3 të sakta. Bravo. Bravo tim, bravo. Kalon gjysma e gjuajtjeve 3 të sakta për ekipin e Teatros së Prishtinës. Oh, virus e dojtë. Luna Kloen, me sëmë shelë, vishti e këmë syza. Shohem, shpëtimi ka qeni sakt dhe rritani në gjdo të në tem. Bra, shpëtim, bra. Shpëtim, mos e shkel vin. Shpëtim, veç këtë dorë në baje, shpëtim. Shkëtë dorë në fundit në baje, mos e shkel një vin. Jo, për kam full në dorej. A të full në dorej. Ja, virusi edhe një tentim tjetër. I pasak, virusi. A për shkel një jo. Shpëtim. Hajde, monësh, monësh. Shrojmë shpëtimin tani. Qa është shpëtim? Edhe dy tentime, apo edhe një kam betur për ekipin e Prishtinasve. Shpëtim, hajde, A ka mështi, a dojë dhe një? Vetëm 3 të sakta për ekipin e Prishtinës. Shrojmë se qëfar do të bëjnë Shkupianët. Tani në rola aktoret e Shkupit. Edhe këtaj pret 10 gjujtje. 3. 3 i ka një. 3 palë. Juve ju duen 4 shënime për me fitu lojën. Sigurisht. 4? Vetëm 4. Loja po fillon. 4, editoni lojën. 5. Kime hup? 4. 3. 2. Kime hup? Një, zero. Êshtë Fisniku që do të gjua i pari. Trojmë Fisnikun, mos e shkel vijem Fisnik. Normal. I pasak në tentimin e parë, tani dritroja. Dritroj, jo. Dritroj, isak. Isak të shtë dritro. Sigurisht që po. E, Ademi, jo. Shumë larkë. Ademi, larkë, larkë. Tani Fisniku edhe njerë, tentimi 4 ti pasakt. Eh, drejtë. Ja dhe njerë tritroja. E ke që lukë këtë kështu pahit. Tentimi 2 për të i 5 ti në përgjësi pasakt, vetëm një dhe rritani Shkupianët. Ja dhe i 6 ti. Qashtu, mire pate, mire pate. Kanë betur edhe 4 tentime për ekipin e aktorve Shkupianë. Të pasak tja tentimi para fundit për Fisnikun. Ti si. Hajde. Ti si publiku një mështetje mërë Fisin. Gjuan Ademi tani pasak, Fisi pasak. Pikët shkojnë për Prishtinasit. Keni qenë shumë mirë, shumë pasak. Faleminderit shumë. 5 pikë të reja për ekipin e Prishtinës. Faleminderit që jemi kaq pasak. Vitoria i takon ekipit e teatrit të Prishtinës në lojën e Aranës. Do më thane, prisha rendin unë. Jo, se prisha. Po se qëlloj. Po shkojmë fitore njerë ekipi Prishtinës, njerë i Shkupit. Bukur. A përshetë, do më thane, lojën e barë, këna fitu më na. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar që? Gëzuar. Prap, 5 pik në këtë garë i fitoj ekipi teatrit të Prishtinës. Rezultati është 10-5 për teatrin e Prishtinës. Tani e presim lojën e radhës se sa pikë dhe qëfar lojë është aja. Ale, Lisa!
dalëm tutë. Prit një derizat, ka ndoni. Prit një debat, Loja Rallës, bror, zveshje e bene. E morën e të mirën. Emocionet, emocionet. Gjese e tri, bejve. Ademi ja kanë gjitë pa më përsi. Zveshja. Ai cili i vesh më shpejt, duhet ta shtyp gongën. Ashtu, do më thonë, duhet t'i vesh të gjitha. Të tretë. Të tretë duhet bërëm. Qashtu. Keni mundësi t'i ndihmoni njëri tjetrit. Umzat kanë mi këndu një nullë bebave. Bebave të veshta. Jeni goti? Goti. E presim edhe këndonin. E zëvim kënga. E presim, këndonin edhe fillonin. Kohën nuk e keni të limituar. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillon gara, të dyja ekipe tani do të luftojnë që të veshin 3 bebet që i kanë aty në tavolinë. O birina në sosin duhane, të ka baba mërësi Arslan. Oho, hajde Biro, hajde! Hajde Biro! Ahër Biri, va! Allo, kumi vrugë! Tritroj, apo i këndon një nulla bebës e vetë? Unë e qike pak ta. Unë pashaliu në kam. Të dyja ekipet, pra, duhet të kompletojnë veshjen dhe të apreku në gongë. E, qështu? Qe, Biri? Ashtu, e, qëtu, ashtu. Na. Fisi është i pari dhe e dani. Bukur shumë, bukur shumë. Fisi si duket e ka kompletuar i pari. Fisi është shumë ofer. Qashtu, bravo, bravo, min. Me gjitha të puna është që të veshtin të trija bebet. Këta është patalona, edhe dalim të bëjmë. Po shtim e komën. Edhe Ademi është shumë hofer, Fiorentina si lasë është hofer. Kur mja vesh të hu? E kom debës. Jëmë su... Jëmë su ofisim e... Shpëtimi është konfuzuar. Jo, e gjeta, e gjeta, i paska për sipër. Se dita që jam bizhoma këtë parat. O, e kështu? Mu për më për kanë që kjo se e kësha kërë i mati. E kësha vesh mati. E kështu? Të gjithjon shumë ofër. Shohem se cila prej dy ekipeve do t'a kompletoj këtë svit më shpejt dhe t'a prej gongun. Qere, kjo original, kishkan shmi e kësha vej shpejt. Kishkan e gjallë e kësha thuj 5 herë. Shpëtimit po ishon beba. Jo, për zotë. Shpëtimi është në konfuzion e si për. Jo, shpëtimi e të gjithi për probleme. Jo, më s'kjaj, më s'kjaj, më s'kjaj, më s'kjaj, më Që, virim, o, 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 poni, poni. Florentina është shumë ofer dhe Ademi. O, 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 që, qëtu? Në të masë prejtë, unë e krejma. Kursa thua të da kompletoj më shpejt. Ademira, a? Grupën prej tri bebeve. E, këne kryta bebën. Edhe dy tjera duhet t'i kryeni dhe ta prek një kongën. Vrapon virusi dhe prej kongën. Ekipi Prishtinës e kompleton këtë sfit. Ekipi Prishtinës. Vesh të aprovoj që shumë. Ishin shumë të shpejt. A përdo në më një cucëll, fis. Në zëmonet edhe me najtë qaj mrena. Pra 10 pik për ekipin e teatrit të Prishtinës. Shtu të vesh me palidhi unë s'kom pa. Se? Ma palidhi s'ka po hajde, po va falj. E, ma s'ka shumë e bebe. Shumë e bebe. Shumë e bebe. Tre palkeshe e kanë fund në përgjepa. Pelena të kanë marë, ato të mbrenqmet. Ja, ku mbërë, dritëra i zhveshin për deshe. Hajde zhvishe. Hajde shife. Zhvishe. Kapela. Një. To të cipër më që se disha që janë Cipri. Me mdoj që e avesha një parë pëse, po. Se du të mi avesha dhe një parë tjera. Shiko, këto janë Cipër me. Ashtu i në mbrojnë. Qëra apet e kuqe. Ashtu. E, ama gabim e ka vesh. Jo, se ku mvesh gabim. Ja, këtu. Në me e kom, qëre, hajde, këshurri. Prit. Se ku mvesh gabim, prit. Ja, ja, bizhomat. Juria nuk e pranon si. Jo. Qëra apet e kuqe. Imaginoni, në kukull për femre ka vesh tesha për meshkuj. Bravo. Jo, është në kukull e kom vesh. A është kukull femre? Ka vesh. Kjo sa. Ja. Po këto në këndu. Kjo në këndu. Ajë për ma falim. Po ma falim edhe këtë loj. Kur t'ja falim? Jo, dritura. Kjo do me tregu që na meshkuj të Kosovës, jo nimojmë grave. Përdalim për juve. E, këtu na e kalim. Përdalim për juve. Mirë për dohë. Hajte një dilje dhe së të volinë qëtë. Pra, kjo ishte gara e bebeve. Fitoj ekipi Teatrit të Prishtinës, 10 pik. Rezultati është
25 për ekipin e teatrit të Prishtinës. Atem, sa është rezultati? Jo, se dëgjova, se ishte rezultati? Se ishte rezultati? 20 me hiq. Po, nëse ka na lojt... Nëse ka na lojt burrave dhe gjithdo... Me pi qaj i rusi. Ta shohim se cina është loja për burra tani. Tore, bravo. Bravo! Bravo, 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 bravo. Gjuaj në vrim, gjueti në vrim, të dy garuësit i kanë nga... Gjuaj dhe godit. Nga 10 jastek, kjo është një lojë për burra. Se të të kina ta garuësit. Hajde! Në të portë prapa? Hajde! Ekipi parë... Kush? Me atë një shkupit. Hajde! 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 Filoj me ekipin javazi. Ladies first. Ladies first. S'kena ko. S'kena ko. Loja po fillon. Për 5. Kjo loj i ka 5 pik. 4. 3. Po keni mundësi mund dru 3 lojtonë. 1. Firi, mund është edhe... Loja starton. E trojmë tani ekipin e... Shkupianve, qëvar do të bëjtë në timi pari sak, 4 troja. Trojmë Fisin tani. Fisit quat që nëtë. Loj. 2 centime të sakta, tani Ademi. Adem, mëste prish dorë. Ademi, qojnë. Qëfar do të bëj Ademi? Ademi si Ademi. E, vetë pa. Ja, ja, Adem, ja. Petet në dy shënime, qojnë tani sërish 3 troja në tentimin e 4 për ekipin e ti. I pa sakta dhe 3 troja. Ajde, më bi, ajde, ajde. Shkoj me Fisit tani. A mund që tash me shtit e 3 atone? Qo se dënë mundeme me t'i largu? Apo dënë kështu mila? A nëse i shtin? A nëse i shtin? Nëse i shtin? Kjoan, jo se on i shtin. Shohem Fisin tani qëfar do t'bëj. Se të rikë njëna tjetër. Fisi po të ndonë t'i shënoj të 3 atë. Mirë po nuk a rita dhe këta. Dritro Gjuan sërish dhe... Hajde, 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 hajde. Qëllot një, dë! Hajde, mira, dina. A e thoni se me i lërë. Ashtë, miro, Adem, leja aty. Ale, Fis. Ta shvisi e vjefush. Ta shvisi e tri gjuajtje i kanë në ekipi të altrit shkupit. Edhe tri gjuajtje vra 4 të sakta. Dere tani... Dritro, dritro. Gjuan... 3 troja sërish, më i sakti nga ekipi ti, 4 të sakti në betur. Dhe i atentimi fundit për Fisnikun. Qëre, ta është të klapë të ati. Qëtuar? Qojmë qëfar do të bëjë Fisniku këtu. Bravo! Shushka i zi. 10 tentime, 5 shënime për ekipin e teatro shushku. Bravo, bravo, bravo. Ja, bravo, bravo. Tani e kemi ekipin e Prishtinës. A ti këshim pas taj astek të kuq. Ja, ta matë letë. Loja po fillon. Gjisej, 10 gjujtje. 4. Për të tre ekipin e Prishtinës. 1. Gjulloja. Loja starton. Loja fillon. E tani virusi me tentimin e parë. Vazhdojmë. Hajde. Ja. I pasakt është virusi me tentimin e parë. Shpëtimin. Jo, jo. Shpëtim. Shtyma prema nesën të majtë për mjeme gjumë. Ekipi i aktore Prishtinas do të shënojmë 5. Apo më shumë një shënim fenomenal nga shpëtimi. Një edhe kash. Florentina, më zgjurma. Florentina... Bravo, Florentina. Do të më shumë fuqi. 5. 3. Virusi gjuan sërish, edhe njerë shumë. Virus, shko në shpima mirë, virus. Shko fushofa. 4 gjuajtje vetëm një e sakt. Trojmë tani qalaku. Qalaku. Për pak të qëlloj edhe njerë. Gjata do të ketë. Vinë edhe të mërë shumë vete. Do të një me umë. Ja, pra Florentina me dorën e djallë. Florentina gjuan. Bravo! Kemo. 3 të zhëlluara për Prishtinën. Didash. Do të zhënojnë edhe 2 erë për të barazuar me ekipin e kush. Shkoj se zdi. Bravo, Virus. Bravo. Virus i zhënon 4 për Prishtinën. Tani shpëtimi e ka radhën me dorën e ti të majtë. Ski. Mirë, shpëtim mirë. Oj, kemë edhe 2 shpëtimi. Shpëtimi dobët. Dobë, shumë.
Skifter, më së më bëllë brëndor ku i. Kallion, Lërëdin, kjene pojma shumë, bravo. Florentina edhe më dovët. Gjujtja e fundi. Mirë, kjo e më fundi. Dhe tani që s'ka varet nga shupet e virusit. Bravo! Që e parazon rezultatin. Kujtore parazin, bon. Florentina, ti, ti, shpove dojnë. Parazot rezultati pikët në dahen. Ama, a di që është dojnë. Do të në lojnë me stiga, po? Në lojnë e burave, fitës Florentina. Jo, pëtavë, da. Kjo e interesant, ha? Ti fitove, bravo. Qëre, jo, da, shpëtove burdojnë. Në shpëtove burro, në shpëtove. Në shpëtojnë. Mirë. Pra, ama, të dy ekipet... Këta u dashtë me qëllu 6 herë. Shënua njëjtë, piket i ndojmë, të dy ekipet vitojnë nga 5 pikë. Aha. Dhe më thonë 25 vëj. 5 pikë, ndërsa rezultati për gjithë shumë është 25 me 10 për ekipin e Teatrit Prishtinës. Bravo! Bravo! Bravo, Prishtina! Zoni edhe pak, edhe pak. Pije energji ke pini, merë një energji për sfida tjera. Natërish që pijet energjike edhe publikun, e ndimojnë edhe... Një atmosferë nga publiku, ta shojmë se cila është sfida në vazhdim. Kuizi i fotografive, gjithsej ti kemi 3 raunde, një ndryshim pak i vogël, gjdo raund i ka nga 5 pikë. Njëri nga ju është ai cili e shtyp gongun, ndërsa të tret jeni në garë. Sigurisht. Ndimojni ai që e gjenë fotografi. Si përfaqësues e kemi zgjedhë Fisnikun. Fisin. Unë si. Me bashkë virusin. Unë përfaqësoj mirë. Fisi dhe virusi janë ata që do ta shtypin gongun. Që zakonisht virusi kur ha me mua. Ndërsa të gjithë drejtorët janë në garë. Edhe çesh ka bën. Ta presim edhe fotografinë e parë. Gjithoki s'ki me prek çka. Se preki. Hajde. Loja po fillon. 5 4 3 2 1 Loja starton. Shohim se cili prej këtyre dyve ka mendjen më të kthjellët, kush është më i shpejt, më vigjilent. Kush i ka reflekset më të shpejta, kush e qëllon se çfarë po na fshihet në këtë fotografi. Fisi apo virusi? Virusi apo fisi? Kush është më i shpejt? Unë e mora vesh vesh. Aktorët më shpejt. E prek fisi i pari. Fisi e ka shqipur i pari. Vetëm pak, vetëm pak. Fisi. George Clooney. Fisi thot George Clooney. E sakt, fisi. Po i gjoheve. Qëre, virusit dishta Bon Jovi. Ku e njofë të bre? Kina angrë të një dhe rekam. Për pasisit që kemë zuza. 5 pikët e para për ekipin e Shkupianve. Ta presin të aljale fotografin e dytë për qëndrim. Koncentrohu shvëtem. Apo koncentrohu në po vishë do mësteqe, apo është pa lidhja? Koncentrohu një maksimalisht. Hajt, hajt. Ta shohim se kush do të shfaqet tani në këtë fotografi. 6 garus janë e loj. Jo, kam armohet. Kush është a thua kë... personaj interesant? Fisi prap! Bajrush Mjaku. Bravo! Fisi e ka shtypur gongun dhe thot Bajrush Mjaku. Ta shohim fotografin e qartë. Bravo! E sakë për Fisi! Jet pikve ekipin e teatrit të Shkupit. Vesh dy elemente të ushim për Bajrushin. Tani edhe fotografia tretë radhës. Dhe fundit, da? Tretë dhe fundit. Sa ishte kjo 15 pik jo loj, a? Absolut. Ekologike. 15 pik. 15 pik loj. Hajde. 10 pik të vituar adëritani nga Fisi. Koncentrou nuk pen një. Zdo rong nga 5. Koncentrou amun në. Shroje ma do të arritë angushtoj e përsin virusi së paku. Koncentrou no. Shpëtem. Virusi adëritani reflekset e nga dalshme. Jo reflekset të shpejt apo. Shtype Fisi. Ka me bo. Kush është kënjeri a thua? Njeri.
Jesi malë që mojnë! Bravo! Baba, baba, baba! Bravo, është fizi më i shpejt! Fiziko është a i cilje ka është i mërgomë. Baba! Vecu Roma! Kush është fizi? Jesi malë që mojnë! Jesi malë që mojnë! I kalzova one! E sakt, fizi! Mënova që... Mënova që ti është një të mëre! 15 pik për ekipin e Fizit. Shpetimi është ai që i tregoj. O virus, shpetim mirë ja ke po veç mund do atë jo atë. Virus, unë të kshyra ato. Fizikën e kalon jam atë logjika vjen keq. Jam falë. Që kjo luaj burra. Jo. Te logjika. Ismail Çemoj në mekena bashk, kështu që voja vjen. Edhe vërtet loj burra është 3 Gjorë personalitetet me mjekra ishë. Jo, pëse isë bëlletini s'na e kështë falë? Po, jo isa s'ka pas mjekër veç mësteqe. E ndëgjua që këfar pa shpetimi, të tri personalitetet ishën edhe një e shpetim. Tri personalitetet ishën me mjekër në burë. Ishën burra e na. Burra, burra, burra. Na që jim pa mjekër, që ka e më shpetim. Ajë që ju dele dhe juve mjekër, po. Do të në e qënë dikush mjekër. I sholla si jollë shënë, ma mirë me lëshuve. Mirë, e rëndësishmi është, na ja falëm që t'loj. Falëm dhe në shumë. Për me orë në nivel barabartë, ashtë në 0-0. Këto njësë. Na kërë në rufë. A, veru, veru. Qësh për së vje marë me së një, thë asë një një. Qësh për vje marë atën, loj në burë, fësja që mërë asë një. Si që vje marë, me ju kalëzu për ato, me fitu pik ju. Ju kalëzova për Ismail Çemojli. Dhe do të thot 25-25, diri këtu jemi, ja? Me kësha njek, më tashe me këtë një këtë. Që do të thot, prej tash fillon loja? Mirë, prej tash fillon. Tashe tutje nësë komunikojme. Tash ka i gjelozia, i nërë. Loja e pa qartë i kishtë e gjithësejt 15 pik, të gjitha i fitoj ekipi nga Shkupi. Rezultati është i barabar 25-25. Bravo, Shkupi, bravo! Bravo, bravo, bravo! Tani ju pret loja e radhës. Ta shohim cila është ajo. Loja e radhës është Vilta me Aspek. Publiku i zjarë të gjithë dhe presim e padurin këtë loj. Këtë garë, ta shohim se kush janë ata gladiatorët e kësaj lufte. Unë e kam veç një propozim. Unë po dali pari vish me frym s'ka. Dali një herën, më s'fry një herën. Me frym jo, se më rëdzan. E kështë po dali ta? A petu në tja? Fisi dhe virus i randin e parë. Të shkryt me pas të në shmëri. Mulli kom mirë aty në tra edhe s'ka problem. Qyre? Gjithsejt i ka 5 rande, se cili rand i ka nga 5. Edhe nëse hupi, edhe nëse hupi. Edhe keni më gjithë në droni. Fisi! 5 raunde, 1 raunde, 5 pik, hajde. Loja po filon. Mobilizo. Keni më si të droni. 4, 3. Dhe unë i prapa, prapa. Pozicion. Loja starton. Mund të startoni tani. Kape ka zingjiri anej. Ka cili zingjiri? Edhe vetëm me një dorë. Vetëm me një dorë dhe nuk ka të godisni në kokë. Në kokë jo. Jo në kokë, a? Gati. Jo në kokë. Mund të filloni raundin e parë, trojmë se kush do të qëndroj më shumë në... Opa! Opa! Bravo, Fisi! Fisi, fiton pikët e para. I pari raundin, virusi. I pari raundin. Raundin parë... Jo, jo, shtu, a i fituar. Fisi, Fisi, fiton pikët e para. Po, shtu. Vazhdojmë, vazhdojmë. A do një me vazhdua, po të të droni. Hajde, vazhdojmë, vazhdojmë. Shtojmë me raundin e dytë. Hajde njërë se eri turbul. Hajde, vazhdojmë, vazhdojmë. Raundi ka kabinati, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, jo, shqiptare, bu. E barazon rezultatin virusi, 5-5. Vazhdojnë, vazhdojnë, vazhdojnë. Ani, spotimi dhe dritroja. Hajde. Të dytë me nga një bark. Me nga një, ha? O, aty. Raundi tret. Kamera profili, së është të mërtet që kam barkë. E, vesh në profil, dukem si kjo i gjëra. Sa më i gjëra, aq më mirë për ekuilibër. Kamën tjetër, s'kini. Shpëtem. Opa! Që ashtu, që është shkojtë të zdi? Nuk ka në kokë. Rëzot, tri troja. Apo bjerë, këmë. Demo, hes, hes. 3-2 në raunde. A, dim. A dhemi në me dy. Tani drejtori teatrit. Hajde, hajde, hajde. Nuk du më të të zonë me drejtori, do zonë. Vinë brejt pitrarit.
Një mbështetje edhe nga publiku. Shohim nëse do tani të barazoj. E ka barazuar Ademi. A kemi edhe një? Po po. Edhe një. Ty me ty jeni momentalisht ktheuni në vende. Nuk ka rriga drejtorit do. Vizë jer bitrajt. Shpëtim ktheu prapa lutem. Shpëtim ktheu pozicion. Pozicion. Ktheu prapa. Bravo Demo. Jeni gati? Jep shanin e nis. Shkojmë me raundin e fundit. Demo. Demo. Momentalisht 10 me 10 me pikë. Shpëtim. Bravo. Shkoj që s'di. Nuk ka në fytyrë. Më të fort. Më fort më dhimë. Shpëtim. Opa! Arrim të vidoj shpëtimi 15 me 10 për ekipin e aktorve të Prishtinës. Bëjmë më të mirë, e vivimë. 15 pik për ekipin e Prishtinës, ndërsa 10 pik për ekipin e Shkupit. Bravo! Adem, keni një 5 pik për avantaj, se s'ka lezet. U erdhë në shpi i mundë, s'ka lezetë. Mosë mor zetë një kolloj. Gjithë në skenare kemi këtë. Mosë mor zetë një kolloj. Do bëhet më mirë. Qështu e kemi na? 15 pik për ekipin e Prishtinës, ndërsa rezultati është 20 me 35 për teatrin e Prishtinës. Kështë do më ja kujtoj që atë në kohën Ademit, nuk pëtë anëzau ka rrike në drejtorit, vesh bjen nga traja dhe mërë. Beson që e prejke, hajtë mo. E ki prejke, keq, edhe ju dhimshe. Po e di, zhjuramër. Mbi ki lehë me asë të bada, hajtë. Ajo e ramja e pare jote e ishte shumë tragjike. E imja. Shumë tragjike. Shumë e vime, po. Shumë e vime, kurash unë. Po kurash e ti. Kurash nga traj. Dhe radhën e dytë të hajde, po e toleroj, po e fa. Po dhe rash, po. Po fitum lojnë, që virusi. Virusi në fizika që të mirë. E barabarë këna që... Unë nuk ja numroj ato se kanë fry, këta dy më kanë rëdumu. Breanët. Atëherë të presim se cila është gara në vazhdim. Sfida e rolës është gjeje personajin. Një loj për aktor. Ta shojmë se cilë do t'jenë ata që do t'imitojnë imitatorët dhe kush do t'i gjejë personajët. Se pari lunë ekipi nga Prishtina, po? E janë i këtur, këtu vendosë e taj që do t'i gjejë personajët, ndërsa dy garusi kjerë, dalim për po. Këtim kam zonë mirë, mirë kam e kam zonë. Pak më largë, më largë. Më largë, më largë. Pra është gati loja e radhës gjeje personajën, ta shojmë se sa fotografit do t'i gjenë dhe për qëfar kohë. A jeni gati? Koncentrono. Gati, letë filloj gara. 10 pik i ka kjo lëve. Bilbili Kosovës me zmije pa garusha. Bravo! E sakë nga virusi shkoj me foton e dytë. Shker, vetëm shker. Ida Baraku. Jo! Armendi. Kush? Armen dre që pa gjithë. Ashtu. E sakës është edhe dyta, shkojmë të fotografia tjetër. Bruce Lee. Jackie Chan. Bravo! Tjetra. 35 sekunda momentalisht. Shki, ka shku në katon. Liki. Liki e sakë. Po, Vedat Ademi. Tjetra. Bravo. Shkojmë të tjetra. Ne si presidenti a Kosovës, jemi... Ju lutëm zonja të fete Jahjaka. E sakt! Shqipëria! Shka qi? Nuk është vëtë me imja! Aja është vëtë në Shqipëri, Berisha! Bravo! Një minut ka kaluar. Po, a dhe të... Aktora në gjesë! Aktora në gjesë? Jim Carrey? Në përdimë, kur! Në përdimë, mos ka full kur! Mr. Bean! Yes! E sakë, 1:15 sekunda. O këto se në gjëheq futbolistin. Kur është një metan lukë? O futbolist kjo. Aktor është? Aktor është? Aktor është? Aktor është? Gjoli Zevdetës? Shkoj, nejtë. Gjoli Zevdetës është, Deda këmë bjerë një në lukë. Do të gjesh. Deda? O. 1:35 sekunda. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hajde! Këdi? Nuk e din, vazhdojmë. Ka tjera? Vazhdojmë një fotografi ma pak.
Një minutë e 45 sekunda. Një fotografia më këndë. Shkojmë dhe tjetra. Tërën, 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 tërën. Një minutë e 59 sekunda për ekipin nga Prishtina. Një fotografi minus. Bravo! Një minutë e 59 sekunda. Ajde, fi, këna që një fotografi nuk e kanë zetë. Gjoni, dhe vitja dhjanë. Ajde, së të të shumë. Ajde, së të të shumë. Julian Deda. Julian Deda. Julian Deda, një komedian shumë një. Julian e një. Një, Julian Deda. Julian. Juli me Juli. Tani ekipi i radhës, ekipi i teatrit. Ma i të pak si blur foto ja. Ademi është ai cili do t'i gjej fotografit. Ma merë me. Dërsa, imi datore. Shbalet si do mi tregoj njerë. Hapuni vetëm pak hapuni. Hapu, hapu. Qojmë nëse aktorët nga Shkupi do t'jenë më të shpejt. 58 sekonda. Tisti dhe drita. Dritoroj. Tera. Ate. Apo donë. Jo, miro t'i dia. Me bu me na qëllu me këngëtarës. Dhe filloj gara, gati janë të dy garuësit. Ka filluar koha. Milioneri i parë, Kosovar? Po. Ti filloj? Ja, pra, shiku e së ndëruar. Jemi me milioneri. Aj, aj. E kulaci. Pa, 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 pa. E pa e se që e emi të shumë. 15 sekunda. Kushurimi. Gjalli, me gjatë Ismaili, gjallisht. Vazhdojnë e se të... Oke, tjetër. Tjetër. Largojnë pas të e këtë një prapë, dhe njësa të kujtojnë. Vazhdojnë. Po. Heke, heke. Shkojnë të tjetëra fotografi. Qëllë më? Oh my god. 35 sekunda. Prit. Për momentin duke të pas misterios i fotografi, Adem janë... Jo, jo, qëto. Fotografi. Oshtë me 4 shkronja. X, Bander, X, Bander. Qërë, XXL, qërë. Tjetër. Po të regoni që është të këtarë. Po në fundi të që X, Bander. Jo, X, Ur, X, Bander. A e kaljojnë edhe këtë fotografi? Kaljojnë. E di isha. Ja, ja. A, këqyre. Ky tash një interë, dje boni një transfer. Po, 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 veç muskull, okej. Është një balet, një balet, një balet, një balet. Tjetra, një minutë e 25 sekunda. Na do qenë në bëni transferimat ma prej në top 10. Qikur e së në lajme, bravo. Një zotnim e syza. Universiteti. Unë e përshëp e di ku shëpë e alës bjarë. Kastraveci? Ale kasta, ma shdoj tjetra. Bravo, temi shkojnë të tjetra. Tjetra. Qiqojës në rrëmën brava. Nërë të kë. Qiqojës në rrëmën brava. Ja, pra jemi këtu. Një minutë e 50 sekunda. Ademi dhe kemi larkë me televizorin, vazhdo tjetër. Kalion të tjetëra fotografi. Shabana e mi. O shtë? Se din. Midisi. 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 Në Barcelon luaj një të futbol. Midisi? Gjerdan Shaqiri i Barcelon. Midisi, ma i miri. Që ka dy shkronja të njëta në emër. Në emër. Gjerdan Shaqiri i Barcelon. Jo, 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 Midisi, Barcelon. 2 minuta e 13 sekunda, kalojmë tani të tjetëra. Burri Amit. Burri Amit, në Shqipëri. A, ky. Prynera. Drysha? Erald të... Ermali. Ermali e sa... Kodra! Vazhdoj me tjetërën. Pamaci. Të të qëtë dhe parë, jo Adi Krasta. Ardi Gjebre. No, vazhdoj tjetër, tjetër, tjetër. Tjetra fotografi. Oke, Adi. No, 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 no. Charmer? Ka një emision, është aktor, kolegu jon, ka një emision për vetura. Në një televizion... Ka se ma erët. Ka se ma erët. Oke, të kafeneja jonë. Të kafeneja jonë. Shka po banë. Ta rrasi shumë bërë. Te e gjyllu për ka 5 euro të kafeneja u burë. Gjyllu për një mështë farë. Ka kaluar 3 minuta. Heke, heke, heke. Heke, heke, heke. Ka përfunduar gjithë qka 3 minuta, 10 sekunda. Një dritë e verdhë. Po të ndryqon? Vrajshëm, në fejnë në qërë. E vishë, e vishë. Fotot... Njësja që njërën fotot si një... Si më s'jofë të të njërën? Ja, jo, e njërën të mama, që shmi të spjegu? Që t'a bëjmë një pausë në shkurë? A mund e... A bënd t'ja rikëthim pas taj t'i sheva dhemi, a mund një vetë? Kështu lajk... Në e bo me hile për së të bërë... Adem, shumë njërën, në gjithë njërën. Donatë qësja ishte e burë. Kur? Donatja? Fatos Krenziu. E pa t'ashti...
Po, jo. Si shja spjegur? Jo, Donati nuk e njështë. Jo, jam baroj. Që e fatosi? Jo, jo. Fatosi ta vëmë shtas. Fatosi me pas. Po, fatosi me pas. Këthej ato të para. Pra, fitus është ekipi të atë të fitines. A, këtë si. Bravo! Rezultati është 5-10-5 për ekipin e teatrit të Prishtinës. Gjurë dujme! Bravo! Kjo loj në soli drama, në soli show. Hip-hop! Ja, ja, ja. A dem, nisha kom drejtar që ti i kësha qitë për punët. Nisha me nga një kolekte dhe të punët. Të ka dalë për punët për zot. A dem, i pushoj nga puna. Ej, doja rikëthejmë, ta një publicitet doja rikëthejmë, a dem i tishe. Ja, fotografia tjera. Fotografia tjera. Pra, ta shohim se cila është sfida e rallës. Publiku e prezentuar me sfidë. Hapa mos dhe shpejt, fisi dhe shpëtimi. Të dy garuesit duhet të garojnë se cili po ha më shpejt dhe më shumë. S'kum hongra, s'prom. E kum di që duhet me hongra, s'mrom s'kum hongra. Shpëtimi ka ordër i përgatitur për këtë loj. A, mirë, i mirë ishtë gjithë. E, veç, onë e si t'i haqë të onë, e veç e laj misionin e që. Jemi gati, të dy ekipet janë gati, ta presim edhe kantonin. Qysh, me qdo me hongra? Po, këto pa dur, këto... Qysh pa dur? Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Kanë njësur 2 minutat për të dyja ekipet është Shpëtimi dhe Fisi që janë duke luftuar. Kush e ka nofullën më të fuqishme do t'a shohim tani. Cili do të hajë më shpejt. Hajde! Amor, hajde ta s'ka smuja ti, hajde. Të dytë janë të pjata e parë, të kë pasta. 1 minute 35 sekunda, dherë në fundë. Vazhdo të tjetër në të shpëtim. Vazhdo, vazhdo, jo, jo, jo. Hajde të shpëtim, hajde. Pashpet, pashpet, hajde ti. Fitojmë na. Që bonë, mërë? Hajde ti këthejet pastaj në fundë, hajde, vazhdo. Jo, këta. Me luga? Jo, me luga. Jo, kape ndorë. Fisi po zgjedh pak si shumë. 1 minute 10 sekunda kanë betur. Ajde, Fisi, s'njivesh për këtë kupi. Ashtu, Fisi, me ndorë, vazhdo. Shpëtimi është duke i dhëmë fund pjatës e parë. Kalojmë të pjata tjetër 1 minute në fund. Mundesh edhe pa luk, shpëtim. Shpëtim, mundesh edhe pa luk. Pa luk. Ka dhe mundesh, Fisi. Jo, vetë mollët, vetë mollët. Shpëtimi si buldozherë. A me në gjithë? Kalion të pjata fundit tani, të shojmë si qëfar të të bëjmë. E kap mollën e parë shpëtimi. 8, 7, 6, 10, 3, 2, 1 dhe të shojmë se... Kush e ka kryer i pari? Bravo, Fisi! E njës kur ka përfunduar më shumë. Fitoj ekipi teatrit Shkupit. Shumë mirë, bravo, Fisi. Fisi, unë thë se e hajë, Fisi. Një thoni nuk hajë, që? A bua dëshmonë. Bravo, Fisi, e fitoj të garë. Gjetë. Isha shumë i bindën që kome fitu. Jetë pik për ekipin e të angër. Po kome shumë shtirë në angër. E, unë kam gërqën bardë. Bravo, Shako, bravo. Dhe dy karusit ishin të shpejt, por shumë për pak fitoj Fisit. Bravo, Fisit. Një aplauzë për Fisit. Ja, gjina, gjina. Duar të rakitje për Fisit. Da, Fisit do të mirë. Ta shojnë se cila e cila e rallë. Gjithse 2 minuta, 10 pik i ka kjo loj. Do në 20 pik një loj. 10 pik të paret ata që do të gjuaj njën ekipi Prishtines, ndërsa në port... Kë mbron. Kë mbrysht. Në port, drisë për ero. Gjithse zëtimi është taj cili do të gjuaj, virusi e asistan... Do të anë mate... Edhe Florentina. Shpo qështë? Dresh! Ndërsa asistent...
Luja po fillon. Vetë aty mes. Mesi është super. Mesi nuk ka Eriko. Çeli dur, çeli kom, çeli kom. Çashtu, mirë, super. Koha është e limituar në 2 minuta dhe mund të filloni. Bravo! Goditja e parë ndalet, shpëtim nuk ke mundësi që t'i largosh ato gjatë tërkohës. Mos e jek syzat, shpëtim. Gjuana njerë, edhe njerë ka pritur dritroja. O bo gola jo. Shkoj me goditin e tretë, shpëtim. Shpëtim. 1:40, gol! O bo gol! Goli i parë, 1:37. Dikjon, dikjon. Pret dritroja. Tregoni më. Shkoj me tentimin tjetër. Edhe njerë pret dritroja. 1:25, pret dritroja. Shpëtim. Hiqe, hiqe, hiqe. Nuk ka gol, vetëm një gol deri tani për shpëtimin që gjuan edhe një arve shënon. Qeli dur, shpëtim, 2-0. Qeli dur, shumë ma vërë që da shënon edhe gol në tretë shpëtimin, 1:05 dhe në fund. Bravo. 3-0. Re. Për pak një akput kokën, tritros. Shpëtim. Minuta e fundin, shpëtimin gjuan, 4-0. 50 sekundat e fundi, 5-0. Ku jam? Shkojmë shpëtimi, 6-0. 45 sekunda, dhe njerë gjuan shpëtimi, 7. 40 sekundat e në fund. Gjuan shpëtimi të bët, edhe 30 sekundat tani, 7-0 është momentalisht. Ka pritur dritroja, 25 sekundat e fundit. Apo 8-0 për ekipin e Prishtinës, 20 sekonda deri në fund. Mamajtas. Gjuan shpëtimi, shënon 9. 15 sekonda. 10, 9, 8, 7. 11 gola. Mamajtas. 12 gola, bravo shpëtim. Sonova Gramo. 20 gola për ekipin e Prishtinës. Së ka bo Luja mirë. Se? Ne pas ke po kre. Kur gjë s'kum po? Për zotën, vish kam të minja. Për një me a? Po, për zotën, gjithë po vish kam të minja. Vesh një parë. Ja, dhe jërë duhet mu lutë. Ja, kejtë, qeke. Vish kam të minja. Ne mërë të shi. Bate. Jo, Allah krejtë. A ka angër të kush ma shumë se 12 gola, jo? A ma shumë kanë? Adem. Ani? Edhe një herë do të më lujtë loja, se krejtë u shikë me ato syze. Po le edhe me ato me të njejtë, ato ja, u shikë krejtë, ati që shumë cilë ke shpetimi, bre. E bre i zhone që e është të po. Po le edhe me ato me të njejtë, ato të gjumë. Me ile, me ile. Si, ej, ti shofi shkambët për ke orientim mërvurë. Ja, ja. Po shoj shkollën. Po i ke pa kamë. Po te vresh që shoj sill ke kështu edhe apo te gjej këtu, po shoh. U të di çka bën. Hajde edhe, ej, edhe deri si ti. Po dhe? Se të në qitë në shumë aty për shmeka? Mos me po të trojnë edhe portën. Po së shifra dhe, vishë kom dhe mija i shifra. Na doqma? E po të portën të shifra, asë të trojnë jo. Mbrau, s'kiri. Kami, kami, ato. Unë të mënu me pa portën edhe për tjerën, kaq. Je, dhe njerë njejt kini me dhe. Se jo, topin... Shifra se mos me maj bon të... Asë zilë ke mëre, si fyqelë, me drejta për që që apë i ke shmetimi, vike u sëllë ke këto, edhe që i ke dobin me nërë. Shonë s'ko me këtë. Në që portën se shi shonë. Ah, ja, po, kom të mija. Kom bëllë, kom të shi shonë. Topin së tëshë e bëllë. Në më nëshë që s'dojt me po portën në vijatë. Që ato së gjitha mi vazhë. Ani që tash... Po është që tash e vëdhaj drejtërojnë. E, që tash keni me po në shmetim këtë jetë. Shumë gjë, shumë zhurë më bëni. Okej, të regon një aja mirë. Mirë, jesë të vërë. Vesë të pak një hapë për para. Vesë një hapë për para. Që ti? E më vi. Që s'ka është gati, kam filluar 2 minuta për shpëtimin, mund të startoj shpëtim. Po. Po, po, shpëtim. 1:50. Point. Bravo, shpëtim. Edhe njerë, bravo, shpëtim. Edhe njerë. Mirë. Ku dobi? A jam në mes. 1:35 dhe në fund. Shkojmë shpëtim. Mira, super. Nuk ka gol, shkojmë erën tjetër. 3.
Gjua në njerë shpëtimi nuk ka kohë qërish. Një minutë e 20 sekunda. Një minutë e 15 sekunda. Gjua ma do të arri shpëtimi të zhënoj njerë apo jo. Virus më se prek. Bravo shpëtim. Bravo shpëtim. Bravo, minuta e fundit. Trojm shpëtimi. Bravo! 45 sekonda për shpëtimin. Bravo, bravo, bravo. 40 sekonda të fundit. A ka mund t'i një qaj, oj, një qaj të bëj një kamer. Ma djata, rruju. Shumë dhe pasive, ma shumë dhe pasive. Tre. Gjysma minutet dherë në fund, pravë është pëtim. Preke, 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 qashtë. 25 sekonda të fundit. Tre, qëta, shajt, shko drejt. Pa, qashtë, mirja. 20 sekonda dherë në fund. O, shpëtimo! Preke golin, 10 sekunda të fundit për ekipin e Prishtinës. Preke golin. Brava, brava, brava. Bravo. A mi jek? A zdati një kolla jo? Një që kini. Pa është zdati? A zda? Viruzi nuk arritit në ti maj të asistaj. Shoko. Nga qeshe. So kolla i vash. Më falë, unë së vishë zbane njerë. As një golli vetëm për shpëtimin. Unë e pina një kafe. Vishë një herë e kumë roktopin. Kam bërcira, zdo që ka bërti. U knaqa. Po. Shumë i mirë, ja. Vam për se gjesh, o më këtupi. A dhe? Ju të mishë atë jemi, mos e mbani me dorë. Fisi. 4. 3. Fisi, mos e mbani me dorë. Fisi. A dhe më të gjuar, sërë. E drejt, e drejt ashtë. Filojnë 2 minuta për atë jemi. Gjuan i ashtë portës atë jemi në tentimin e parë. Trojmë tentimin e dytë atë jemi. Mos e prekni me dorë, Fisi. Bravo! Shtylla është pëtën këtë herë virusin. Gjuanë dhe njëra të një në shëronë. O ka shë. Një minutë e 35 sekonda. O ka shë atë jemi. Hik më se prek. Fisi, mos e mbaj me dorë, të lutem. Hajde. Zdoj mbaj me dorë. Mos e mbaj me dorë, rëshëq. Bravo! Një minute e 15 sekunda. Mëse prek, mëse prek. Hajde, preke me kom, preke me kom. Po shë Ademi, pe gjenë topin me dorë. Ademi e ka shënuar veç një gol dhe... Opa! Dhe hongre regjia gol, zera. Dhe sa po hupi, regjia një kamerë. Mirje virus, mirje. Ka hup virusi. Mirje virus. Minuta e fundit për Ademin. Që është në rëmë për sëri? 50 sekunda atëm! Vazhdo! Shpëtim! Ti mojë virusin, trekoj, ka të shkoj! Virusit! Sa për të shtojë dyre kamera? Ma pime e virus, ma pime e! Qatë, Miro! Qatë, se kë... Ademi e ka mori në të regjizë! 30 sekunda atër në fund! Hajde, hajde! Hajde! Ademi duhet të gjuhë edhe njerë! Bravo, Adem! Iri, Adem! Njëzet sekunda të në fund, edhe njerë, Adem! Motopit e go! Edhe njerë, Adem! Gjuhë! Shut, shut! Bravo! Mandjata, përma! Edhe njerë, edhe njerë! Gjuhë! Gjata, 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 gjata! Shut! Shut! Bravo! Edhe njerë! Dy kolla për Ademi, bravo Adem! A putur me dom? Tre! Tre kolla! Dy kolla! 3-0! Kitore për ekipin e teatrit Shkupit! A i ka pas e s'ka mujtë një fillim e kisha për shtypjen që përshe! Jo përshë zërë! I kam shë dopin! Jo i ka pja plopin e matja! Ku jam? Aman që huqa këtë knejsh! A mi sësat e mi arriti! 4 herë e kështu regjin! Falni! Bravo! 2 gore për Ademi! Titoj pik për ekipin e teatrit Shkupit!
Bravo, Adem, 10 pik i dhërove ekipit Teatri Shkupi. Tani ta shohim edhe rezultatin. Teatri Shkupi 55. Kjo lojë na solli një shoti jashtë. Një show të mirë që luat. Një show, po që kurse në gjesha topin, vishë desha me lujtë shotën. Se gjesha me shotën me lujtë. Ta shohim se që farë në apret sfida e radhës. Sfida e fundit, dosja e motorit, kjo loj ka 10 pikë. Garusi i cili do t'a fitoj këtë gorë, e fitojnë edhe komplet lojen. Aha! Do më dhënë aty kemi mbet. Është shumë e rëndësi kjo fitore, sepse loja i ka 10 pik, cili Garusi e fitojnë këtë loj, e fitojnë komplet show për të sante. Unë nuk, dhe... nuk du me svidu Ademin kësaj rrave. Ta shojmë të paret, janë ekipi Prishtines, apo? Po, a zgjodhëm kaskaderin tuj, grupin tuj. Po. Edhe ne zgjodhëm kaskaderin, to? Po, s'du me svidu unë Ademin kësaj rrave. Ademi dhe virusi, apo? A, dhe virusi, po. Virusi, virusi është ai pari. A, dhe virusi! Virusi! Fitojnë, gjyre, edhe në bosë ndeshje. Do të arrojnë për ekipin e teatrit të Prishtines. A, dhe në thash në ikonë me mikra. 5 pik dalim, të dyja skuadrat vetëm 5 pik dalim i kanë. Virus, kujdes, qofse fiton të gjoj. A, dhe virusi! A, dhe virusi! Virusi! 10 pik. Gosja e motorit, ta shojmë tani virusi se shfar vozitje do të bëmë. Virus e pret kandonin. Loja po fillon për 5, publiku një mbështetje për virusin. 3, 2, 1. Shkojmë virus! Nisët virusit, shojmë se shfar kohet do të ketë. Afrohet e kthesa e parë me shumë qetësi. Nuk është duke marrë me guti virusi. Gutu pak virus. 22 sekunda duhet ta kapërcesh shtegun pak më shpejt. Jepi më shumë gaz. Virus më shpejt, virus. E kalon stegu për 38 sekunda, 39, shkojmë, virus, shkojmë! Duhet jetë më i shpejt në shtegun e dytë. Pazjet e 7 sekunda, deri tani virus, ka kaluar një minutë. Shkojmë më shpejt, më shpejt. Virusit nuk i ngutet, 68 sekunda, 69, 1 minut e 12 sekunda për virusin. 1 minut e 12 sekunda e tani ta shohim se çfar do të bëj Ademi. Ademi për ekipin e teatrit të Bezhërës. Bujë i fort. Ishte shumë ndalë. Shumë ndalë, po më rëndësi fitova. Tani Ademi, Adem. Ademi, e ke bërë një minutë diçka sa kujt. Ademi dhe gore një minuta, Ademi! Kjo loj është e fundit dhe vendimtore për fitore. 2 minuta e alashën Ademi në qëpime e ka. Gjithka është gati. Loja po fillon. E ka rove syzat, Ademi. Ademi, syzat, Ademi. 4, 3, 2, nisu, Ademi, nisu! Loja starton. Niset Ademi, të shojmë se... Qfar kohet do t'a kjetë Ademi është më i shpejt se virusi. E kalon kthesën pa problem. Me gjitha të indalet motori. Po, po, Ademi, po. 25 sekunda, nisu Ademi sërish. Vazhdo. Shkojmë, Adem, shkojmë! 36 sekunda i kje deri tani. Virusi i kishte kaluar një rreth për 38 sekunda, Ademi për 45 sekunda. Shkojmë tani rrethin e dytë.
Çfarë do të bëja temi këtu? Mos u ndalë edhe njëherë atem. Ktheu pak prapa. Ashtu atem, shkojmë për para. Bravo atem! Bravo! Drejtoje motorin. 72 sekunda, virusi është më i shpejt. Virusi e fiton këtë garë. 1 minutë e 17 sekunda për Atemin. Dhe është ekipi aktorëve të Prishtinës që fiton. Gjovo? Atemi të e kalonë për 30 sekunda. Po pse e demo? Ishte shumë afer, por në fund fitoj virusi. Virusi e fitoj garen. I dhuroj fitore ekipit të teatrit të Prishtinës. Kjo do thot që... Na keni për krahët, tipa. Adem, një më shtetit, Adem. Shë shënë që pështu, ne? Të ndërruar që dus, këtu edhe më baron emisioni për sante. Ata është për 2 minuta të ekipje me. Ta shojmë edhe rezultatin. Në total, Teatri Prishtinës kam bledh 60 pik, ndërsa Teatri Shkupit 55. 5 pike për pik për Teatrin e Prishtinës. E nisë. Kjo do të thotë që për krahin Teatri Kombëtar i Kosovës e ka nga Teatri Shqiptar. Edhe na sjell. Edhe na sjell. Si gjithmonë. Si gjithmonë do të shohim rrugën e dhënë po. Se po shesum të gjithë që thon sa i bi. Adem, këtu te na jashtë shtetit duhet me pas sigurim shëndetësor. E unë kisha problem burr mos forzohesh më sa. Faleminderit, u jam si shpitime. Gjithmonë. Pra të nderuar shikues, ju që jeni këtu në studio, faleminderit për krahin. Në veçantim, faleminderit për dy ekipet, na dhuruan show, emocion dhe knasi mbi të gjitha. Besoj që edhe për ju e shumës ishte një emision i jashtëzakonshëm, si çdo vetëm në emisionin më të shikuar Super Diva! Hape në mirë! Pipi, zotë uartë. Shumë të doa. Lojnë e burave, fitë e Florentina. Jo, da. Kishë për t'ja marrë atëm, lojnë e burave, se që më marrë asë një. Opa, opa! Rastëm shke! I barbaraku! Jo! Fotografia më të me... Së nanë më sadinë jo! Shkojmë të tjetra! Pa e të gje emi të shumë. Kur jam i? Në Shqipëri? A, ky. Ta rrasi shumë kjo. Fasoni si me bëtë. Po, që të zë mërë e kështë. 10 sekunda. Minje, minje, minje. Prekje gondë.